Viktimizim. Ky që përkrah Oj, dhunën se viktime natën. gjallë. O fëmijaq. O fëmijaq. Kështu që Shumë s'ta e mur fëmijë. shpirtin. Fëmijaq, fëmijë. Eliona Jo, s'ja mur as pak. shpirtin. Është as pak. S'ja mur shpirtin Nga goja këtij, se ime këtë ja po del mur një shpirtin. realitet. Je fëmijaq. Ti s'mundesh me ra nivel temin, se për me ra nivel temin do të më ngrit, jo me ra. Njerin vrasës, domethënë për mua është vrasës, Që po që do që që fëmija, që fëmija. A din fëmijë, Që fëmija, shpirtin që me viktimizimi, që viktimizimi, që ç'mundohet më nxjerr. O viktimizim. Se ta Po pse bërë po ajo më gënjen? keqare shpirtin. Se po gënjen, o fëmijaq, u bëjke kishe jam stresu, e pe ujin kështu. O dram, o aktori Bollywoodit, o fëmijaq. E pse jo Hollywood? O fëmi, fëmi, më e Pse Bollywoodi jo Deki Hollywood? vllai madh, vllai madh, qështu, qështu. I ki mëre do vjet me boksi gjesteve, po përballo me njerëz me kundër argumente, jo me fjalë të kota, jo me shpifje, jo me shpifje. Mamës edhe 2 javë kena me dalë, a e din me çfarë fytyre ki me dalë. O fëmija, disa njerë ne ki prek. O fëmi, o fëmi, po nuk ka lidhje, aperim me të majtë populli, jo njerëz të tu. Se sa për njerëz të tu ishe dalë jashtë në shta javën e tretë, po aperim me të majtë populli dej që to. Se për njerëz të tu, për njerëz të tu, mu nuk e mdoket as pak logjike, aperim me të majtë populli dhe kur delsh me dasht populli, e jo me mshet në shta kryt, mos me të parë se po gjumë kush me bo prej Ti që përkrah dhunuse natën. Bullizimeve, kërcënimeve që aty bo njerëzve. Marrë kishartë, marrë, fëmijaq, viktimizim, marrë për ty pra që qosh të na mjek. A përshe sa kontradiktori, Jo, ki kërku falje dhe prapë për me të ka ardhë pyetja prej të ka ardhë pyetja prej publikut, pse ki përqesh të ndrimin e masani e kemi tu, shesa falsi, ma trapaz, no ti, ma trapaz, artist, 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 jo, artisti ka shumë vlera, ti ki janë ti vlerë, me gjithë respektin, ti janë ti vlerë. Unë, Cila është vlera jote? Hajde tregome një. Në raport me ty? Po. Vlerat e mia dhe parimet e mia, e para, E para që 15 vjet investon muzikë si se kërkushi. Po qëre mëre, qëre mëre, ti 15 vjet kjo ardh me bo famë. Unë ku marr me ngrit famën. Ti kjo ardh me ngrit famën, a di çka ki bo? Që ata që e ki pas e ki gjujt poshtë. Po ti mendon. Qa, jo s'mendoj. Jot, që është jashtë. A unë ta qesi Klodin jashtë prapë. Njeri, unë ta qesi Klodin. Marre. Po, jo, po marre s'kam hiç. Edhe 2 javë mesi me reflektu. A peshe sa pak e je. A peshe sa pak e je. Je qu, Ki ofendu, ki bullizu, ki shaj, ki kërku falje, të kanë murë sytë me lëtë, kjo në kështu ashtu, kështu ashtu. I cili përkrah një realisht ti të ke që si njeri, ti të ke njeri, njeri dot, bullizus, ofendus, kërcenus, matrapaz, të na zeza. Mos i përsërit fjalët e njëjta, tu e një kanë argument, krye të bo debat. Thuje, çka tash do të thonë mos më shty, mos më shty 50 herë, s'ki fjalë, nuk i pa për këtë argumente, Lëndrimi nuk përkrah. Lëndrimi është kundër teje edhe shpresoj që ti të premten me dalë jashtë pasi që je anti-vlerë. Ti shpreson. Nuk ki çka lyp. Unë jam vlerë. Është koha me shku në shtëpi. Hajde, pa, hajde çon. Është koha me shku në shtëpi. Hajde tiri. Ti du të me dalë, nuk ki çka lyp Tiri, mo, tiri, nuk ki çka tiri, lyp mo. tiri, Nuk din mi lidh dy fjalë, përveç me ofendu, me bullizu, me shaj. Po, të ofendoj. Nuk din mi lidh Edhe dy fjalë. kjo jam unë. A je i vetëdijshëm? Po. A peshe sa thak e je? Të A ofendoj. peshe e lujshe, e lujshe pa thashme kishe jo ofendu. Për çka ja kum bo pyetjen? Ti ka treguar gjëm si ke. Për çka ja kum bo pyetjen datë nominimeve? Pse sillesh se i pendu mos e i pafajshëm kur ofendon Jo, fol me mu, mos fol me këta. Ti je dhunus, ti je natën me fol, me papagall që i përzi fjalët e njëjta për Ti, fillimin unë s'tas një fjalë nuk të ofendoj tash. Ti je të ofendu. Ofendim jo të janë fakte Jo ti dje e përkrah një që thot ka me ta marrë shpirtin. Sa herë do të me përsërit, sa do të me përsërit. As specin se ke ti më marrë shpirtin mu. Qysh? S'ke specin ti më marrë shpirtin mu. Specin atë tjetër fjalë, pse s'mi ndon fjalë, s'po të vjen marre. S'po të vjen marre, s'po të vjen marre, je para kamerave me Ti je tu përkrah një dhunuse. A peshe sa jul, a peshe sa njeri ul, ko me ta marrë shpirtin. Mu nuk më dalin gazeta çdo ditë, dalin asaj. A kupton? Njeri ul, kur daja del, ja ki marrë shtyre në vetes. Daja kur del, e thot për një mesë. Lema, lema. Çdo ditë po dalin gazeta. Çdo ditë para to. Se këtë se a peshe sa po se ka rajt historinë e saj. Ka rajt. Ka rajt historinë e saj. Ka rajt historinë e saj. Nuk ka rajt, nëse ka vendosur mos me kallzu një pjesë private nuk është rajt, nuk ka rajt. Marre rajt. Ka rajt. Marre mu nuk vjen, marre, marre, ka rajt. E ka bo si ju që po toni toni toni. Noti, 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 edhe ajo. Noti, noti, fake, viktimizim. Ka rajt, çdo ditë ja tu da. Kur dalish jashtë, kime pa, ju jeni bullizus, ju jeni Maria, ju natës më keni rënë me trajt dhe më ka dalë pegues fjalë. Ju djeu po, djeu po, çka do të thotë ajo? Çka do të thotë gjysmë këtëra? Ti jeni i vogël, një fëmijaq, një fëmijaq, një fëmijaq që të. E këmi janë që ta tregoj venin sa të kish nevoj. Het Mu ma tregu? Mu ma të më tregu qëto? Hajde. Që sa jullto, që sa jullto. O, o fëmijaq, o adoleshent i vonum, o 15 vjeçari i ngelur në trupin e 42 vjeçarit. Hec, Ti tu bravo, ai ki, ai ki thën, ai ki thën, ai ki thën asaj, ai ki thën asaj, hec, marrë qoftë, ai ki thën, ai ki thën, se pe mbroj, veç kot fol, veç kot fol, Rregull, ti ai, ti ai, marrë, o sa mirë që ka del ftyra, po, po. o sa mirë që e ka kallzën tamam kush je. Guys, kjo është noti, njeri ma pak në shpe, njeri ma pak në shpe. Po që për kallu nuse dje natës që më thotë ku me ta marrë shpirtin, ku me ta marrë shpirtin, ymri ku me ta marrë. Po, po, marrë koftë ty që përkrah një për një llunuse dje, në llunuse. Llunuse, dani kamera, dani kamera. Marre, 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 Po, alla ma viktimizuese se qaj shoqja juj, nuk ka. Edhe ti qanë ato lotë e krokodilit, kërkus qëtë lotë, vetëm qëtë aty. Po. Marrë kish ardhë, marrë e jemi. Qa qa këshyr. Marrja jemi. Mos nis prej veti, mos nis prej veti, ti që bën kishe e bën nervoz, e shkon të rejt tavolinën me të me sy. Ti e përkrani një llunuse. Ti e përkrani një, ti e fake. Fake, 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 ti e fake, tjetër, tjetër vepron, tjetër bën. Marrëm kish ardhë, marrë është për ty, jo për mua. Unë e kom lujt me ty që shkom darë, si lodër. Lodra Big Brother, Labinot Rexhaj. Që ky lodër, jo Rexhaj, po Rexhaj. Labinot Rexhaj. Apo që ky Rexhaj t'jek prej shpijes. Oh, kuku, oh, Edhe, që që, që ku i ke shampione ose unë, që është të dy? Vjen shumë keq. Nuk jeni ju. Prap ju tregojmë na. Nuk ka lidhje, më nuk ka lidhje. Prap ju tregojmë. S'ka lidhje. Unë shumë, po. unë shumë më i lumtur jam nëse po. s'fitoj, po nëse jam shampioni i popullit. E jo me dal, e jo me dal nesër. Ti je shampioni, shampion që të dy muaj gjysë e të rrajt. E jo me dal nesër. Një muaj gjysë. Jo me dal nesër me me kapuça. Shampo çupi. E me e me shampo çupi keni lujt një dy muaj gjysë. Dy muaj gjysë ai ka lujt me femra. Me djenja femras. Ej, ej, djenja femras. Ajo Itali nuk e di. Gruaja më kishte kishte shumë mirë. Ajo ktheve kundër tasha se dej djas. Dej djas Dolce Benita. Qa është frikacak, qa është burrec, është ja bëjsha Dolce a Benita nuk kish nuk kish guxim e thonë një emër se je burracak. Je frikacak. Çka sot? Se se thashë dje. Se se dite që po bëhet puna qështu, nuk e dite që jeni në dyja. Me shok Klodin, ty edhe Benitën. Për mua dje, a nuk e thoj ke djas një emër? Ata tash mëngjes. Pa nuk e them, pa nuk e them se unë dy i du. Nuk i du, nuk i them, nuk i them. Jo, se dite që po del nominim ti në të katërta. Nuk i them, e dita, unë e kisha qef edhe ti me dal. Edhe ti me dal, për më me shku për juve. Edhe ti me dal nominim. Pse po çka ish bë? Çka ish bë? Çka ish bë? O nuk fiton ti o djalë. E ti ke me fituar? Pasha zotin po. Mos bë më re. Ose ky ose unë. Mos bë më re. O vallahi po. Fitoj edhe ku me të përcjell te shtëpia. Mos bë më re. Edhe ki më kon bravo ki me thon. Çe, çe to. A di kush është rrezik tash? Kjo Klodi jot edhe ajo. Edhe ajo. Çaq. Nuk fiton ti o djalë. Nuk fiton ti këtë edicion. Nuk fiton. Çaq. Ti që përkrahu nuse dje natën. Në ora 3 të 4 natës. Unë kom fitu boll pik të edicionit. Kur gjë s'ki Kom fitu Kur gjë s'ki fitu. Unë ta them si artist je. Nuk ta mohon kërkush. Edhe kemi kajt nonën me për koncerta. Kom fitu Kemi pas koncerte krejt. Ama si je korrekt. Ku dje ki vit me ton marrë qoftë asaj vajzës. Ki vit me ton dje. I kom thon. I kom thon. Çka ki thon? Çka ki thon? Ulu çatë. Hajde, çka ki thon? Zoom. Ku du unë vi shkoj? Mos ma afra. Ku du? Mos ma afra. Një metër. Po mos Se si ki thon? Se si ki thon? Se si ki thon? Ulu. Se si ki thon? Ti Se si ki thon marrë? Fol, unë foli kur do unë, jo kur don ti. Do të thotë ti e përkrah nuse. I kom thon. Ti përkrah nuse. Çfarë nuse? Do nuse ku me ta marr shpirtin, ku me ta marr. Nuse, kush ta merr? Nuse. Tha ku me ta nxirr ymrin qysh ma ki nxirr Jo, ti jo, jo, jo. Po, Ku me ta po, marr po, po, ymrin, po, e ku me ta marr ymrin që nuk ka thënë. Ku me ta marr, ku me ta nxirr ymrin që ma marr përveç Zotit. A ku me ta nxirr, a nuk e di. Nuk është fjalë e lirshme, po çe viktimizimi. Përballu mër me çik me fjalë, bum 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 nëse ki kapacitet me lidh dy fjalë. Përballë me dash, kështu dash, kështu dash. Çka qysh dush? Qysh dush ti të përballë Qysh ta merr mendja ty? Veç pa, a ke ti çaj që thëshë nominim kokë me kokë, pse t'hupi filmi ku dole me krejt fortit? Po sha zotin. Sa keni lyp non stop nominim kokë me kokë? E keni bo doskit nominim kokë me kokë, nominim kokë me kokë, nominim kokë me kokë. E, a i tut në këti më nominimit? Pasha të mallin zot jo, pasha fëmijën jo. Unë jam, jam, jam shumë kureshtar, jam shumë me të tregu vendin ku keni ju, treshe për sheshe. E nëse të fol për Bravo, ku mi thonë. Edhe ku me votu Klodin. E baj fjalën time. Ti e man fjalën. Pasha kish e xhami, pasha varrin e babës. Unë e kom e votu. Jo, jo, edhe unë e kam thënë aty, ama Klodi tash nuk e meriton. Jo, jo. Dan si edhe dy javë ditë me kallzu komplet një lap tjetër. Se ti, se ti, pa ti e thove saj, ti shkove i thave Benitës, shko e tash kundër Ludës kundër Lapit. Kupedinti, kupedinti qa ku bone. Ani aftësi, bravo më kokë nëse e pas në bo. Diçka që ti edhe tre Big Brother me nejtë s'ki me mujtë me bo, se s'ki kapacitet. I nderuar, nuk ki kapacitet, s'ki logjik, Unë e pashkollë jam, s'di kur gjo po bëj dashur. S'di as me lexu, as me shkru, ama unë i fitoj. Unë i fitoj. Se ky natën e ka përkrah një ofenduese, një që kërcënon me jetë. Është, është Eliona, video kanë me dalë. O marre i koft, o, jo, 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 është jetëgjatësia. Nalo, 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 se nuk po shlit fjalë që përkrahe ta ma si duhet. Mo bre gru. Qa ty ke dhe Jo, jo, ymri ku me ta marrë, qyre. Ymri ku me ta marrë, shpirti ku me ta marrë. Gjatësia, jo shpirti. Mos u bë avokate pa licencë. S'ka lidhje avokate. Juriste, mo. A di që mund me shku edhe burg për shto? Si e kuptoj A di që mundet ligjërisht me shku edhe burg? Burg? A di që mund me shku burg? Do të marrë ymrin? Mundet. Në të folë zotniu në të regon vërtetën. Ti me thonë që shtu shenë ku me ta marrë ymrin, burg mund me shku. Je të rajt sa je i madh, Ai ka me dalë kamera. E ky e përkrah, ku me ta marrë ymrin. Që shtu të më kanë, që që të ri bullizu. Publik i dashur. Që shtu të natën ajo, që i dolën edhe dajt, tash kanë me dalë edhe tezët, kushërit krejt, që me tregu realitetin e saj, çdo ditë i dalin realiteti. Se unë e kum ditë të gjëra, po nuk kum fol. O njeri fake, nëse dikush vendos mos mi kallzu hallet edhe problemet, nuk o të rrejt. O njeri fake, marret kundër, se s'ki dal, marrë kum tyre. Se s'ki dal dje kundër. Nëse dikush, nëse dikush vendos mos mi kallzu problemet e veta, hallet e veta, për me mbrojt për me respektu familjen, nuk është të rrejt, nuk është të rrejt. Pse je tu e përdor prap? Marret koft, marret koft, ki fmi vet, Dhe si me konë shembull, mos do ma keq, e më kish ardhë marre, më kish ardhë marre, kish ardhë marre, çka ku di unë, çka ku di unë, edhe qajat ka me pika, edhe qajat ka me pika, edhe qajat ka me pika, o lojtari do, kap ju lojtarëve që i ki mrena në lojë, jo të familjet, jo të traumat, jo të traumat, o papagall, papagall, ripërsërit, ti je viktimizim, ti s'beson kush për një fjalë që e nxjerr prej goje se je rrenc. Je mashtrus, je matrapaz. Unë e kom mujt ju e keshi për sheshi. Kur kush ka qëtë prej goje, se je rrenc, je mashtrus, je matrapaz, je njeri dëb, je njeri dëb, je njeri dëb, që ky njeri dëb ka me të mujt. Manipulohesh, që ky manipulues ka me të mujt. Kam bo brainwash, ka bo ty kur kush brainwash, nuk ta ka shpërla kur kush trunin, po je që kë. Je njeri lig, je njeri lig, je njeri lig, nuk ta ka shpërla ty kur kush trunin, ti je shumë i vetëdijshëm ç'a bën, Po për mu viktimizu edhe mu shit dikush që si, ma ka shpërla truni llut, do kë kë jo, që kë je ti, njeri i lig, njeri i lig, njeri i lig, njeri i lig, marre, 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 marre ti që ti në ora 3 natës me tonë, edhe sa herë do me përsërit, a nuk ki diçka tjetër me nxjerr prej goje, a nuk ki diçka tjetër me nxjerr prej goje, sa një në njëjtë me përsërit over and over and over and over again, se s'ki kurgjo që, s'ki kurgjo çka me thonë, s'ki kurgjo çka me thonë, s'ki kurgjo çka me thonë, S'ki kurgjo, kur kur s'është lojtarët e mi, janë kundërshtarët e mi, kush do të del, mirë. Po, më kish bo qefi edhe isha gëzu me shpirt e me zemër, nëse ish dalë çifti yt, se e meriton. Nuk ti e meriton me shku shpi, se ti ki rrajt, ki mashtru, ki mashtru publikun tënd që po lun homoseksualitetin, e ki qenë kundër tyre, po dhe i ki përqesh. Qa je ka fol kot, qa je ka fol kot, se je ka rren, se je të rrejt, o shpips, o shpips. Nëse fjala shpifje, Nëse fjala shpifje i shkon njeri... A e di publiku që çupi çupi? Çka, çka çupi çupi, çka ke Që tri javë të lujt loj vetë. Çka? I ka thonë edhe... A çka ka lujt ma herët? I ka thonë edhe ata ka. Çka ka lujt ma herët? Çka ka lujt ma herët? Çka ka lujt Loja. Çka? Çka çupi çupi? A s'dini me nxjerr diçka? Çka çupi çupi? E ty që në krevat Çka te kosh kjo çupi çupi? Qysh çka? Ma 10 sekonda. U, çka te ko kjo çupi çupi? Çka te ko kjo çupi çupi? Çka te ko kjo çupi çupi? Oh, mos fol pa lidhje, mos fol pa lidhje. Mos fol pa lidhje, dim ti fort mirë te ko kjo çupi çupi që po më thu mu çupi çupi. Çupi çupi, le mos fol pa lidhje. Ka po Ka po me kundër argumente. Ka po me kundër argumente. Që ky pa ditur, që ky pa kurgjo, fiton ty. Bye bye. Fiton ty. Se dje u pa që ti, ti e Nikol, që që kanë këta. Historik, ta nuk i din. Histori shkojnë gutë se labi natën, edhe më kanë çu prej gjumit, si kur Alba. O ty nuk t'sheh kurkush më në shpi, o ty nuk t'sheh kurkush ti je hija e krejt shpis, hija e vitit, hija e Gertes, lodra e lodrës, hija e dëllqes, ti je hije në këtë shpi. Faleminderit që na gatun, Faleminderit që na pastron, faleminderit me krejt shpirt, Publiku e ka çu shpi. Po je këtë shpi. Nuk din mi lidh dy fjalë, o njeri dëb. Po. Njeri dëb, e ki dhona kontributin tënd, zonjën e bukur, kuzhinën e nish. Kundër i Gertës, edhe shko kundër po, Arditit. Po, po, s'ki shku, se s'ta ka majt, jo, po, s'kom kthy kundër Lludës, e ki pa që ja keni qitë këtë zezat një tjetrit, edhe je tut. Që tu në dalin video, po. ki thonë shko tash kundër të tërgojnë që shme shku kundër i Gertës, edhe kundër Arditit. E kom thonë edhe. Po, a kom shku ne? Edhe, edhe, edhe. Pse s'ki shku? Po s'kum dashur. Se ki pa që shaka Jo, pa jo, lutet jo, me jo, dy jo, në jo. do arditit, Jo, jo. edhe din që Kur s'di mi far një dy kapaciteti fjalë, nuk ka për edhe mu, për masalina loj, as i e ki gjeta, as ul arditi. bishtin, Jo, jo, po, jo. po, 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 Une- po, vetëm se i je kum pyet, i dëm, atë kum pyet je tre i fjalë dëm. që Lëndrimi pyetje. me mujt që A- shtin krejt a kundër kum- njëri a kum tjetrit, ose ofendu? ka as A pak kena qenë problem. biseda këndshme? Po, A ka ti qenë je nivel i lojës? dëm. Qa, Ti je s'kum i dash dëm, me të ngu ty e. lojtar Se i ti, dëm. O, m'ki ngu ti, mu m'ki ngu Jo, fiks jo, që jo, shkëm jo. pas Ajo qef, që- ajo edhe që- krejt ajo me që ka fjalë dash, mia ki fol e kena kundër kry. Ludës, A ka qenë real? edhe A ka u qenë real kry, biseda u jonë? kry, u kry. Ama tash kur dalim Edhe biseda ajo- juj reale, mes asaj zonjës dhunuese që po më ka dhunu dje, mes Se sa atij zotniut që fake, unë e kam o respekt për fmi, ato, o fmi, unë e kam o respekt për fmi, ato edhe kam dhënë fmi, besën që fmi vazhdi që më aq, ofendon o tash, fmi, unë apet ku me, fmi, ku me votu ato, fmi, nëse dali fmi, jashtë, fmi, që nuk e fmi, besoj se kam publik shumë të madhe. A shampioni? Fmi. A sha... Mi, shampioni. A shampioni ke qëtu Po, shampioni kindërvove. Shampioni. Ç'është ky? Shampion. Ç'është? Ç'është? Ju ju Se, shampioni e fit, hajde, pelojnë pe fiton, del para publikit, s'di me t'i liu dy fjalë. Kush e ka fitu Labina Tregja që s'di me liu dy fjalë? Qa me bo, qa me bo, Hec, që more, ky, ti, që ky, ti me edhe fitu, Gjesi s'ka ditë me ti liu dy me fjalë, fitu, po ta ti ka me fitu. fitu, ti, Ta ja, ka ja, ja, marrë mos i jetën. përfshi ti, Qaq, sa s'te qaq, femra, si edhe vjen atyne Gjesti, që kanë edhe fitu. Gjesti, Mos i edhe ti e përmend kundër ata pra, që kanë fitu, edhe se Gjesti, edhe Gjesti ta ka fitu që është s'ka qenë kur ofendim, gjëish. le, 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 Unë le, e le, kur le, gjëish, ti te rregull, femrat s'ju afrohesh. rregull, As rregull, ati, ti ta as afrohesh çdo ati, ditë. as Ti ati t'kum që lënë ki tentu mu lot bo me si qit, aj, ti kum qit lot. Ti nuk ju afrohesh Sa te herë ti kum qit femrat, lot? ti nuk demi lidh dy fjalë, Qash, ty unë e ta di. u busulla Çdo- prej Jo, muj vallai, dy. kurva, ti s'di O, çka është po, buzulla mos pari. O, po, e di unë e fort S'di mirë çka që është, çka është buzulla, hajde. E çka Po, është? çka është? Hajde çka? Çka e ti? Çan s'pe di, hajde kallzo. Ja unë e di, pas du me tregu. Po, jo, po e di se shumë ti mirë se ki te na dilin me përdoret tru. buzulla. Çka është, Qa, pra? nëse të zu me tregu. Hajde. Qa? Ku tu bet rruga, ku tu bet rendi, ku tu bet... E çfarë, çka është busulla? Se Le, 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 çka Rregull është që ajo? busulla? Po që kjo? Po, po, ajo Ku tu bet Po, punë po, trimi, po, çka përdoret? Çka përdoret? Si çka na e shërben përdorim busulla? mravec. Si çka shërben busulla? Për në çdo sen, kur flet. Edhe Çka nuk është shqip mas busulla? pari. Çka është busulla? Edhe nuk është fjala shqipe mas pari, sa për formacion. është orientimi. Ama nuk është shqip kjo fjala. Busulla jo, orientimi po. Pa nuk është. Buzulla është fjala prej armikut. Sa për formacion. Njeri. Da, po armiku që se hek kur prej goje që këtyre kërë të e përmen. A shko atje pak. Mos ki dert se vita paloj. Po Sa mos është tani ku nevoja? dush, hajde, hajde, hajde këtu. Që përkrahun nusën.